Të dashur dëgjues, teleshikues të Radio Televizionit Iliria, mirë se takohemi dhe sonte si çdo të hënë, duke filluar nga ora 21 me emisionin ton dhe tuajin divani këtu në RTI. Si çdo të hënë që në emisionin divani, kemi të ftuar mysafir special të temave të ndryshme. Po ashtu dhe sonte kemi mysafirin special i cili vjen nga shtimja Enkas për emisionin Divani këtu në Radio Televizionin Iliria. Është miku im Bexhet Bajrushi. Hoxha Efendi, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Një e shpalosa para dëgjuesve të shikuesve të RTI-s se ju me profesion jeni hoxh. Bexhet Bajrushi, të dashur dëgjuesve të shikues, vjen nga shtimja, ka të kryer shkollën e mesme dhe studimet për fen islame. Ka disa vite që punon në institucionet e vendit, por është hoqë dhe nisante do të flasim për devoçmerin, për pas parasysh që jemi në muajnë në mishires, në muajnë në Ramazanit. Pika parë, shpresojt nini lirë si në shpinë tuaj këto në emisionin Divani, mirë serdhët edhe një herë, ana fol pak për devoçmerin. Për në fillim, ndoshta e shkon e ullë ose të lasin për konceptin, për kuptimin e devotshmëris. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, ba'da a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahi rrahmani rrahim, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم تجد فلن دريمت مدريمت لفضاتت ما كل مورا إتقون وتم الله جل شانه وتم أتفى فلن دريم بريتين ديهم مشير رحمة ذا فالك ركوين صلوات ذا سلامتونا متفر زامر تاتشوف شنجدهار بر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم për familjen e ti, të pastër, shokët e ti, bestekë dhe mbi të gjitha ta që e ndjeke në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Edhe njëherë ju falenderoj për mundësin. Falenderit, kënaqësia është jona ty kemi në emisionin. Falenderit shumë. Shfrytëzoj rastin një herë që t'u uroj muajin e bekuar të Ramazanit, juve dhe teleshikuesve tuaj të radio televizionit Iliria. U lutem Zotin e madhreshëm që ibadetet që i bëjmë brenda këtij muaji, lutjet, veprat e mira dhe çdo gjë të mirë që e bëjmë brenda këtij muaji Zoti i Madhreshëm ta pranon dhe të dalim prej këtij muaji të falur prej gjunoheve dhe të arrijm cakun apo piksynimin që e kemi në xhenetin e Zotit të Madhreshëm, pra pikërisht derën Arroja. Edhe ne ju falenderojmë juve që gjetët kohë në këtë ditë vet me angazhime që t'jeni me neve në emision. Faleminderit shumë. Fjala devotshmëri përdoret edhe tek ne në kuptimin e përkushtimit. Mirë po, kur nalëmi të aspekti etimologjik, fjala devotshmëri do të thotë wiqajetun, mburoj, që e ka kuptimin mburoj nga ajo e cila të dëmton. Për shembull, Zoti i Madhreshëm në surën Duhan, ajeti 56, thotë, Bismillahirrahmanirrahim, wa waqahum adhab al-jahim, që t'ju mburoj, pra, Allahu Gjellëshanuhu, nga dënimi i gjehenamit. Ndërsa në aspektin terminologjik e shpjegojna me fjalët e Talq ibn Habibit, i cili kur është pyetur se ç'është devotshmëria, thot: devotshmëri do të thotë ti bindesh Allahut me dritën e tina, duke shpresuar në mëshirën e tij, dhe largim prej gjunoheve me dritën e tij, duke shpresuar në largimin, thotë edhe shpëtimin e Zotit Madhreshëm prej dënimit. Kur nalmi të e para, me bindje kuptojmë sepse neve bindemi Allahu dhe lëshanu dhe thët me namaz, me agjerim, me zeqat, me veprat mira, me shpresën të këzotit Madhreshëm me që të afitojmë rahmetin e tina. Një herit, larguhemi prej gjunaheve. Si për shambull,
prej alkoolit, zinas, amatës, e shumë gjunave tjera, me frikën prej Zotit Madhreshëm, që të na ruaj dhe të na mbrojë prej dënimit tina. Në librin e Sujutijut, thënohet se një njeri e pyet Ebu Hurerën radiallahu anhu, dhe i thot, që është takvaja, që është devotshmëria? A i thot, a ke ecur ndonjëherë në rrugë me gjemba? Thot, po, gjithsesi. Atëherë, si e ndije? Thot, kam di mundim dhe dhimbje shumë të mëdha. Thot, e po, pikërisht, kjo është takvaja. Gjithashtu, dhe thot, i njejta përmendet që edhe Omeri radiallahu anhu e ka pyetur Ubejn ibn Kaabin. Pra, njeriu zakonisht në rrugët me therë, kujdeset që këmba e ti mos të lëndohet. Prandaj edhe këtë mënyrë besimtari, kujdeset që rruga e ti mos me kanë ato vende ku, pastaj mund të lëndohet. Kjo nuk do të thotë që na do të me mundu vetën, se kur e thejmë, si me shkejt në për gjambë në për thera, nështë mund të kuptuot kjo që njëri duhet me denu vetën, me veshtirësu jetën vetit. Kjo s'po i bika ashtu? Jo, asë një herë. Kjo dhe thot nuk është kuptimi. Saj, qëllimi është dhe thot që besimtari kujdeset në ato vende ku shkel me kombën e tina. Pra, i kujdeshëm këtë rast. Gjithashtu, mund të përmendimi edhe një hadith të cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi, se një dit, tre persone erdhën tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur e pon ibadetin e tij, njëri prej tyre tha, unë prej sot nuk do të martohem. Personi i dytë tha, unë prej sot do të agjeroj çdo ditë të jetës time. Personi i tretë tha, unë do të falem gjatë gjithë natës. Mos u flet hiç. Do thotë, më fol gjatë të natës. Dhe kur pejgamberi alayhis salam i dëgjoi këto fjalë dhe tha, unë i friksohem Allahot dhe jam më i devotshëm se ju, mirë po, unë martohem, unë hopë dhe agjeroj, falem për edhe flaj. Pra, jep me kuptu që nuk është devotshmëri të mos martohemi, për kundra zë islami nëzit për martes. Dhe të e llogarit dhe të që neve gjithmonë nuk mund të agjerojmë, për shkak që vitet ikin, dhe kur na kalon do thot niku dhe fillojna të plakemi nga pak, nuk e kemi atë mundësi që të agjërojmë për çdo ditë. Prandaj, edhe pejgamberi sa do thot çka e ka pëlqyer që me agjëru ashtu sikur vllau i tij na do thot Davudi alayhis salam, i cili ka bërë agjërimin e tij një ditë po edhe një ditë jo. Mirë po ju thot në fund që unë fle edhe falem, që do thot se një pjesë ojna pushoj, shkak që Zoti i Madhreshëm ka bërë që natën neve të pushojmë. Dhe në fund ju thot, kush nuk i praktikon këto, felejse minni, nuk është për nishë. Më që pejgamberi sa të samë ka lypë edhe i badet, por mi përkushtu edhe jetës. Dhe shë ju keni punu në institucionet vend, po edhe jeni hoqë, edhe me dresen edhe fakultetin e studimeve islame. Dhe të pysë pak, të drejtësia, a lipët dëvëqëmëria, a ka dëvëqëmëria dhe në drejtësi? Rawahu al-Bukhari wa Muslim, An-Nu'man ibn Bashir, radiallahu anhu, kal Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wa adilu bejna euladikum. Transmetohet prej Bukhariu dhe Muslimit, se Nu'man ibn Bashir i ka than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjeni frikë Allahun dhe mboni drejtësi mes fëmijëve tuaj. Pasi që Zoti i Madhreshëm në surën Maide të thotë e ka përmend që drejtësia është më afër devotshmërisë. Domthonë drejtësi edhe në familje, edhe këtë ka përmend pejgamberi. Po. Prandaj Zoti i Madhreshëm në surën Maide tregon thotë ittaqullaha wa'dilu bayna auladikum. Thot, mbonë e drejtësin mes fëmijëve tuaj. Zotë e përmenë, thot, i adilu hua akrabu li të takua. Dhe thot, drejtësia është ma ofër devotshmërisë. Hoxhë ndërëm, kur jemi të devotshmëria, desha së pysë dhe diska kështo, nga një herë, besimtar, kur i të regon disa punë dhe krenohet me punë të veta, a është mirë
që të krenohet ai që të tregon punë, të krenohet me punë të veta, të i tregu disa të tjerëve, apo nuk është e ligu me kjo, se na kanë herë jo vetëm për shkak të fesë, për shkak të praktikimit të fesë, po kanë herë krenohem na dhe me, edhe me priardhen tonë, edhe me të tjerat, a bën që të pak mu më lidhë po të dëshirë? A dyshim që krenaria me devotshmëri, pa e bot hapën të këtë tjerët, por duke mbajt në vetën tënde, është të thëtë një gjithë cilën ti duhet krenu kësh, përshkak që devotshmëria nuk i i për dhe thëtë gjithë kuj. Prandaj, ato që ka në e ka ndalu dhe thëtë zotë i madreshëm, është që neve mos të krenuhemi me priardhjen tonë. A kjo është të rinjume? Dhe thëtë me etnitetin tonë dhe me gjona tjera, për arsye se pejgamberi alajhissalam ka tregu që njerëzit janë dy llojesh, të mirët, të vlefshmit fisnike tek Zoti i Madhreshëm, dhe të mirët, të legët dhe të jo të mirët, thotë tek Zoti i Madhreshëm. Prandaj Zoti i Madhreshëm këtë ka qartësuar mirë në Kur'an, në surën Hujurat ajeti 13 ku thot Allahu xhalla shanuhu bismillahirrahmanirrahim, ya yuhannas, o ju njerëz, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Neve ju krijuam prej një mashkulli dhe një femne. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ju kemi bër popuj dhe fise që të njihni në mërz vete inna akramakum indallahi atqakum më i miri për juve është ai i cili është më i devotshëm inna allaha alimun khabir zoti është i njoftuar për çdo gjë çka veprani ju desha të pyetse përmend në fillim frikën e Allahut. Këtu pak a bënd të pësë të që ka nëse më lejan, të devatëshmëria, a është ma i devatëshëm, apo është të devatëshmëria, të kemi frikë Allahut, apo të duam, të nderojmë dhe të respektojmë Allahun, apo është pa tjetër, së të kemi dhe frikën dhe Allahut? Kur ndalimi të kjo, neve i friksohemi Allahut në kuptimin që nëse nuk i bindemi Zotin në urnat e tina, pasta i mund të ndishkajaj. Por të njëjtën kohë, që është e përmendëm edhe në fillim, kur i bindemi na, shpresojmë në mëshirën edhe rahmetin e Zotit. Pra nuk e ka kuptimin frikën për Zotit që shmuna mu friksuhe na prej dikuj tjetër. Vetëm që i friksuhemi dënimit e tina. Dënimit e Allah. Po, kjo është kuptimi i kësa. I përmendi disa fjallë për i Kuranit, përmendi edhe ajetin e Kuranit, po theme pak të fillimi i Kuranit. Ju mundi me përmirësu edhe në jetën edhe në surën, mundi me thonë në surën Bekara apo ko, ku përmenet devatëshmëria. Për shama dikon nëse zgabohëm të surja Bekara, përmenet devatëshmëria, në thu pa kuptimin e saj. Po, Zoti i Madhreshëm në surën Bekara, ajeti 183 thatë. 183. Bismillahirrahmanirrahim. Ja i hëllëdhina amenu. Kutiba alejkum as-siyamu kama kutiba alel ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fillimisht po na drejtohet Zoti i Madhreshëm me epitetin më të lartë, o ju të cilët e keni besuar Allahun. U është bër obligim agjërimi, ashtu siç ishte obligim edhe për ata që ishin para jush. Fundi i ajetit thot la'allakum tattaqun. Të bëheni lidh, më fal, desha më lidh me qëllim me këto, për shkak se po na lidh edhe me agjërimin. Absolut. Dhe thëtë, leallekum të të kun, që të bëhni të devatëshëm. Këtu kisha mundohet në dy pika. Që në bëhen agjërimit devatëshëm këtë rast? Tash në këtë rast në alëmi në dy pika. E para është, devatëshmëria ka shi Zotit Madhreshëm. Neve shumë që kur të hynë mundje mui i Ramazanit, njerëzit janë më të devatëshëm. Pra i shetë që i falin 5 kote namazit, agjërojnë, lezojnë Kur'an, bëjnë dhekar, rjapin në mosh në jetë tjerëve, dhe e shohme që edhe 5 kohët e namazit e tyne mundohen të krynë në gjami. Pra në farëforme, mundim me kuptu që devotshmëria ka kuptimin e përmirësimit të raporteve me Zotin tonë Madhreshëm. Prastaj, këtë raport cilën e lidhme me Zotin e Madhreshëm, të e vazhdojmë edhe pas muajit të bekuar të Ramazanit. Gjithashtu, edhe kuptimi 2 do të thëtë është aja krijimi apo përmirësimi i raporteve ndër njerëzore. Shumë për shembull brenda Ramazanit, njerëzit janë më të afërt. Në xhami janë bashkë, në namaz të tarawih janë bashkë, në iftar dhe në sifyre janë bashkë. Do thotë në solidarizëm janë me njëri-tjetrin bashkë. Dhe kjo jep me kuptuar do thotë që neve këtë afrim mes njëri-tjetrit ta e vazhdojmë edhe pas muajit Ramazanit.
Arsye se njeri jo nuk mundet me paramendu që me agjeru komplet Ramazanin, me i folë 5 kohë namaz, dhe kur vjen koha Bajramit, mos me bo Bajram në vlonë vetë. Andaj, vjen kë Ramazan që me i përmirësua raportet të ona spari me Zotin e Madhreshëm, sepse neve gjatë 11 muive abitimi, kjo është jetë, dhe vjen Ramazani prapë në rikëthenë. Ishe njerëzit, jashtë Ramazanit, nuk u bëjnë namaz, por mërënë Ramazanit bëjnë namaz. Dhe thëtë shumë njerëzit nuk ishe aktiv, mërënë Ramazanit, aktiviteti është ma i gjallë t'yune. Kjo është edhe kuptimin, më thonë, lalli, këmë të tekun, që të rigjallirohet shpirti juve dhe thëtë me u lidhë me Zotin e Madhreshëm, njëtën kohë dhe përmirësimin e raporteve tona, në ndër një rezervër. O, Bexhet Bajrushi, faleminderit. Përmendët kë pranimi i Zotit, që i pranën veprat, pranën në devotshmërinë, pranën adhurimin, po a mund pashtim një pyetje kështu, kuj Zoti ja pranën veprat dhe a ka dikuj që nuk ja pranën, bën veprat dikush për Zotin, mundohet të jetë devotshëm ose kur ta dijon në vepra të tjera, adhurime të tjera, por që nuk ja pranën Zoti? Fillimisht... Më falë, me një pyetje dy para shtrova. Kështu, besimtari mundohet që e veprat e tina të thët të i vepraj që Zoti Madhreshëm më koni knaqin më ta. Dhe ai shpreson që... Fitu knasin e Zot. Shpreson që me onë të këtyn e veprave, pastaj ai me fitu knasin e Zotit Madhreshëm. Dhe e shërë për shumë që njëtën e përdiqme ai, me ato që ka e ka dhënë Zoti Madhreshëm, është i knaqin. Dhe kjo është një cilësi e mirë. Pajtohet me kaderin, të mirën apo të keqen, çka do që i vjen për i Zotit Madhreshëm. Dhe e shumë që do thët është person i cili e mbon fjallën, nuk e them premtimin, nuk gënjen. A thot, krejt këto janë cilësi e njerëzve të devotshëm. Prandaj, mbost këtyne punëve cilat aja rrinë për mi bo, dhe thot, e krijan, dhe thot, që me u bo njëri pak ma i devotshëm, dhe i shek këto cilësi në vetën e tina, dhe mundu që këto të i përsos edhe mami. Në falë, për me disa cilësi, a mund të themi që ka dhe ma shumë cilësi të njerëzve të devotshëm? Pa tjetër. Surja Bekara, qysh në jetet e para, i shpjegon mirë këto. Thot Zoti Madhreshëm, Bismillahirrahmanirrahim, Elif Lam Mim, Dhalikel Kitabu La Rajbe Fih. Po fillojmë me i përkthyen se cilën. Elif Lam Mim, ky është libër në të cilën nuk ka dyshim në ta. Huden lil muttaqin, udhëzues për të devotshmit. Kush janë të devotshmit? Elledhina ju minune bil gajb. Pastaj tash ajetet fillojnë të i numrojnë ata. Elledhina ju minune bil gajb. Të përmenën cilësit e të devotshme. E të devotshme. Dhe thot, ata janë të cilët e besojnë të fshehtën. Për neve e fshehtë është Allah e lëshonë. Neve e besojnë pa e po. Për neve e fshehtë është bota tjetër. Për neve e fshehtë është gjenete. E fshehtë është gjehenamet. Dhe thot, i besojnë. U ju qimu në sala. E fali namaz. Kjo është pika kryesore ku besimtari duhet të ndalet. Që dhe thot, devotshmëria pikrisht këtu ndalet, sepse kur e ke namazin, pastaj ke edhe të tjera. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dhe prej asaj që ka Zoti Madhreshëm ju ka dhënë, japin edhe të tjerë. Pastaj vazhdon ajeti, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. E besojnë ato që të ka zbrit pyje dhe ato që është zbrit më herët. Wa bil akhirati hum yuqinun, dhe janë të bindur në botën tjetër, për në ahirat. Pastaj vazhdon ajeti tjetër, ulaika ala hudan min rabbihim. Të tillët janë të udhëzuar prej Zotit të tyre. Wa ulaika humul muflihun. Dhe pikrisht këta janë të shpëtuarit. Në këto janë ishin disa prej cilësive, sa kuptohen prej namazit, që i ra që një i devotshëm që pa namaz nuk i devotshëm, apo? Këto mundemi me lidh edhe hadithin tjetër të pejgamberit, Isa, i cili thotë, "As-salatu imaduddin." Men e ka me ha, kad e ka me din, o men hede me ha, kad hede me din. Namazi është shtylla fesë, kush e falë atë e forcan, kush nuk e falë veç e ka dëpsu dhe e ka rënun dhe thët shtyllën e tina. Andaj, namazi është shtylla e parë dhe kryesorja. Hoxhin Dërëm, besimtari shumë punë që i ponë shumë vepra, agjerimin që agjeron për të shpërbimin e Zotit, poshtu namazin që përmene, vajgjin, zekatin, gjitha ato, po të kë devotshmëria, nëse je i devotshëm, çka përfiton? Çka përfiton të Zotin nëse ti i përkushtohesh me devotshmëri? Këtu duhet ta lidhni një ajet të surës Maide,
ku Zoti Madhreshëm shpjegon se prej kujt Zoti Madhreshëm i planan veprat e tona. Zoti Madhreshëm në surën Maide, ajetin 27 dhe 28, thot, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ إِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَا تُقَبَّلَ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لِأَقْتَلَنَّكَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Thot Zoti Madhreshëm Muhammedit alayhis salam shpjegoja ngjarjen e vërtet për jehudive dhe të tjerëve. Kur Zoti Madhreshëm e urdhëroi të thot Ademin alayhis salam që dy djemë të vetë të therën kurban. Për arsye se Zoti Madhreshëm i urdhëroi të thotë që të martohen fëmijën ndër me veten, por një po njëri nuk pranoi. Dhe për me pranu këta, Zoti i Madhreshëm e urdhëroi që të prehen dy kurbana. Këtë rast bëhet fjalë për dy djemë të Ademit alayhis salam, Kabilin dhe Habilin. Dhe Zoti i Madhreshëm thotë njënit i u pranu, ndërsa tjetrit jo. Tash në këtë rast, Habilit i është pranuar të thotë kurbani, ndërsa Kabilit nuk i është pranuar kurbani. A është kënje pa drejtë që është bërë aty në? Natyrisht që jo, për arsye se fundi i ajetit na shpjegon të thotë këtë shumë mirë, do të thotë Kabili, po vazhdon Allahu dhe lëshon me fjalët e Kabilit, do thotë po i përshkruan Kur'an, kur i thotë vllahut të vet, le aqtulannak, do të vrasun e tyje. Ndërsa Habili i akthen me fjalët më të mira, innema yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Zoti Madhreshëm pranon vetëm prej të devotshmëve. Pastaj i thot Habili, vllahu të vet Kabili, që nëse ti e ngrit dorën që të më vrasësh mua, unë nuk do të e ngrit dorën time që të dëvras ty. Inni e khafu Allahu Rabbul Alamin, unë i kam frikën Allahut, Zotit e krejt botave. Për këto, e shohim pikën e parë që Zoti Madhreshëm veprat e tona i pranon vetëm prej të devotshmëve. Dhe pikën tjetër që e përmend do thotë që ai i cili ja ka frikën Allahut dhe lëshano, asnjëherë nuk e ngrej dorën e vet tek vllai i tij që ta vras atë. Pra, pastaj Zoti Madhreshëm në surën Maide, prapë do thotë në ajetin tjetër, në ajetin 30, vazhdon ajeti dhe thotë atë e bindi epshi i tij dhe e vrau vllahun e vet. Dhe ai mbeti prej hasrin, prej të dëshmuarve. Po natyrisht që ka mbet prej të dëshmuarve për shkak se a ke menduar që nëse e vret vllahun të tan do thotë që kemë jetuar rahat, kemë jetuar i qet, kemë jetuar i lumtur. Përkundrazi, jeta do të vështirësohet. Përgjithësia do të mbetet gjithmonë do thotë në supët e tua dhe asnjëherë nuk dështish as i qetë edhe as rahat, as në ditët e tua, po as në gjumin tënë të selen e bënti, për shkak që vrasja është një vepër shumë e randë e cila në e prish rahatin e jetës, por natyrisht edhe rahatin e botës tjetë. Po zindrom, faleminderit për këto këshilla kaq të mira, pasi që jemi në muajin e Ramazanit dhe po flasim për devotshmërinë. Përveç këtynë që ju i tha dhe i tash, të cilat ishim të gjitha me mbledhje dhe i farendroj shumë, kemi diçka që shtojmë si shtohet devotshmëria gjatë ditëve të Ramazanit dhe këto ditë të mbetura. Apo e gjitha kjo që e the, apo kemi edhe diçka që mund veprojmë gjatë ditëve të Ramazanit për me shtu devotshmërinë? Sa i përket shtimit devotshmërisë, njëri ka mënyra të ndryshme. Para dhe thët që e përmenda më dhe më par, namazi është ajo devotshmëria ma e madhe që e bën njëri, për shkak që i bindesh dhe e pranon dhe thët si urdhën të Zotit Madhreshëm, dhe të njëtën ku dhe thët përveç namazi që e bën brenda Ramazanit, neve e shtojmë edhe një ibadet tjetër që është kryesori, dhe thët është agjerimi, të njëtën ku është lezimi Kur'anit, për shkak që pikrish në këtë muaj, ka filluar të thotë të zbreth Kur'anin, dhe kur nalëmi të kja e shohemi që në Ramazan, ka përmenë Zotë i Madhreshëm në hadithën kutësi, që në këtë muaj a i merë shpërblimet për sipër. Dhe kur nalëmi të kja e shohemi që jashtë Ramazanit një shkruen të Kur'anin nëse e lezojmë, i kemi nga 10 sevapë ashtu që në ka njëftu pejgambesëm në përmet hadithit, ndërsa në brenda Ramazanit nuk mund të themi që ka ndonjë shifër të caktuar për ndonjë vepër të cilën e bëjmë brenda këtij muaji, tash në këtë rast edhe për
gjithë të shkrujnë të cilën e bojnë a brenda Kur'anit. Ajo që ka mundim me bëa tjetër brenda këti muje që shtonë dhe vëshmërin tonë është ajo solidariteti që e bojnë a mes njëri tjetët, për nësiju se shumë njerës që nuk kanë të shtrojnë në sofrat e tyne, në iftar dhe në syfyret e tyne, dhe njerëzit janë shumë më bujarë të thatë brenda këti muje. E përmendëm edhe më parë që ajo që ka e bëndë të thatë matë veçantë këtë muje të bekuar është afrimi i njëri tjetërit, por arsyu se gjatë mujve të tjera, neve jemi shkak të punëve, të angazhimeve dhe shumë senave tjera në bojnë që më konë ma largë njëri tjetërit, ndërsa Ramazani e bëndë të thatë për afrimin e njëri tjetërit pak më tepër me namaz, me namaz të taravive, me syfyre, me iftare, dhe me shumë vepra të tjera, pa dyshim besimtarin këtë muaj, e shtën edhe dhekren e tina, sepse kur nalmi të dhekri kemë që ka të lasim të thëtë thëmë prej fjallëve të pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, dhe prej ajeteve të Kur'anit, që na motivojnë të thëtë të përdorimi dhekren, sa më tepër, dhe natyrisht besimtari mundohet që gjatë këtyne mujve që ka dhe që i vjen mundësia për me shtu dhe të i badetin, aty ku i vjen mundësia tina, a i nuk heziton, por e bën me vullnetin matë madhë për shkak që randa këti Ramazanit zemra zgjerohet pak më tepër që tjetë ma humane për gjithë shka. Përndajt, Allah, ndërëvë të hoqë, ndërëm, për fund kësha pas dëshirë për hatër të dëgjohet të shikuesve, në këshilë për juve, për dëgjuesit dhe të shikuesit tonë që në ndjekin për dëvëqmërin, për mujnë Ramazanit. Po du më ndalë edhe pak që tu të devëqmëria për arsye se prej devëqmëris kemi shumë dobi. Dhe mund t'i me përmendemi disa pika që janë shumë të apor neve dhe t'i përmendemi vetëm disa e që do t'jene edhe këshil dhe të një farforme këto pika cilat do t'i përmendemi. Fandi. E përmendëm më parë ajetin e dytë të surës Bekara, ku Zoti Madhëreshëm po e përfundon ajetin hudel lil muttaqin, dhe të thëtë udhëzues për të devotshëm. E shohemi dhe të thëtë që Kurani është udhëzues për neve për njëtën kohë dhe të thëtë e rritë edhe devotshmërin. Te pika e dytë që ka mundim me undalë është që Zoti Madhëreshëm këto 5 ajete i përfundon me fjallën po ulaike humul muflihun, dhe të thëtë të tillët janë të shpëtuar. Domthonë kuptojmë që me anë të devotshmërisë dhe veprave të cilat i ka përmendur Zoti brenda këtyre ajeteve, të thotë neve jemi të shpëtuar. Gjithashtu Zoti Madhëreshëm përmend që ata të cilët i friksohen dhe thotë Allahut, wattaqullaha la'allakum tuflihun, friksojeni Allahut nëse doni të shpëtoni, do thotë edhe ky është një ajet tjetër i cili do thotë ata të cilët i kanë frikën Allahut dhe janë të devotshëm, janë pikërisht të tillët janë të shpëtuarit. Gjithashtu Zoti i Madhëreshëm përmend që të devotshmit do të jenë në xhenete, në të cilat do thotë kjo ka më e mira e devotshmërisë apo? Zoti i Madhëreshëm këtu na përgëzon me një ajet kuranor të surës Ali Imran ku thotë Zoti i Madhëreshëm Bismillahirrahmanirrahim wa jannatin ardhuha ka ardhi semai wal ard uiddat lil muttaqin. Për një gjennet, gjithësia të cilit është saj qilit dhe tokës, i përgaditën, enkas për robrit, për robrit e devatëshëm. Gjithashtu, Zoti i Madhëreshëm, përmend të thëtë që me të devatëshmit, është në mënyrë të veçantë, thëtë me ta. Allahu Jellaluhu më thëtë, Bismillahirrahmanirrahim, wa alamu enna Allahe ma'al muttaqin. Dhe dijeni se Allahu Jellaluhu është me të devotshmit. Gjithashtu Zoti i Madhëreshëm përmendin një ajet tjetër kuranor që Allahu i don shumë të devotshmit ku thot Bismillahirrahmanirrahim inna Allahu yuhibbul muttaqin. Me të vërtetë Allahu i don të devotshmit. Gjithashtu Zoti i Madhëreshëm përmend edhe një ajet tjetër kuranor i cili thot se nëpërmjet këtij ajeti bën përmirësimin e veprave tona dhe të njëjtën kohë dhe i fal gjunat. Thot Zoti i Madhëreshëm Kur'an Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladhina amanu qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yut'i illaha faqad faza fawzan 'azima. O ju të cilët e keni besuar Allahun, flisni fjalë të vërteta. Allahu Jellaluhu do t'i bekoj veprat e juaja, do t'i ufal gjunahat e juaja. Të gjitha ata të cilët i bindën Allahut do të kenë shpërblime të shumta.
Zoti madhërisëm na fal, na boft prej të devotshëm ja Rabbi. Lusim Zotin e madhërisëm që Allah na pajis me këto cilësi të njerëzve të devotshëm dhe lusim Zotin e madhërisëm që kur të dalim prej këtij muaji të jemi më të devotshëm me veprat e tona të cilat i kemi bë dhe të vazhdojmë me këtë devotshmëri gjatë gjithë jetës tonë. Hoxhë nderuam, ju Zoti ju shpërbleft. Faleminderit shumë për kohën e mundin. Shpresojmë që të kemi përsëri në studio dhe në emisionin Divani. Ju urojmë dhe lusim të keni agjërim të lehtë dhe të pranuar. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Të dashur dëgjues dhe të rishikues të Radio Televizionit Iliria Meq të emisionit Divani, ishim me hoxhën e nderuar Bexhet Bajrushi që folën për devotshmërinë. Ju urojmë agjërim të lehtë dhe të pranuar dhe në emision e radhës mirëmbeshi, paqe dhe selame për të gjithë.